E gjithë elita politike e vendit ishte mbyllur pas lufte në burgun e Burelit. Ish kryeministrat Kostaqe Kota, Ibrahim Biçakçiu, ish ministra, ish ushtarak, ish në punës të lartë, por dhe intelektualet të MNZ të kohës, financier, filozof, klerik, shkrimtar, përkthyes, gazetar, vuajtën dënimin prej regjimit komunist për shumë e shumë vite në këtë burg. Një pjesë e madhe prej tyre lanë jetën aty mes vuajtjeve të tmerrshme dhe sot as vari nuk u gjendet. Por mjaft dëshmitar që mundën të rezistonin deri në fund të regjimit, arritën të dëshmonin se veç ferit që përjetonin aty, veç vdekjeve që shinin çdo ditë, uris dhe torturave të paimagjinueshme, morën me vete kur dolën prej andej, edhe kujtime të vyera nga bashkëtesa me këta personazhe të rrallë që ishin në atë cep të trisht e të dhimbshëm si biblioteka lëvizëse prej nga aratiseshin shpirtërisht saher ndjenin nevoj. Në dëshmit e lëna nga Beqira Jazi, një prej të dënuarve që vuajtën shumë vite në burgun e Burelit, gjem një listë të gjatë emrash të intelektualve dhe patriotve që regjimi kishte izoluar në burgun më famkeq të komunizmit. Ja çfarë dëshmon Beqir Ajazi. Qeveria komuniste kishte grumbulluar aty në burg të Burelit të tër ajkën e patriotizmit e burnisë shqiptare, si nga ata të krahinave, si dhe nga ata që e kishin qeverisur Shqipërinë një jetë të tërë. Një ndër këta ishte dhe irësia e tij Visarion Gjuvani, ish kryetar i kishës, ish senator, po ishte njëherë patriot i madh që kishte shërbyer si arkitekti kryesor i themelimit të kishës ortodokse autoqefale. Pastaj vinin edhe pleqë shumë të moshuar si Dine Dema, Islam Dragoti, nga Dubreja, Xhemal Naipi, Xhavit Leskoviku, Ramazan Jarani, Xhebat Korça, Tefik Mborja, Sami Koka, Hafiz Musa Dërguti, Hafiz Ali Kraja, Etem Cara, Patër Klement Miraj, Patër Mëhil Mira, Ëngjël Çoba, Amit Kupi, Enver Hasa, Eles Tahiri, Shefqet Muka, Sharaf Karagjozi, Kasem Hadëri, Samiu Denishti, Kristo Kirka, Isuf Bekçela, Seit Bekçela, Ali Maliqi, Syria Golja, Kerim Nasufi, Koço Tasi, Jazo Ajazi, Shuk Gurakuqi, Akile Tasi, Sefi Vlamasi, Zihni Dervishi, Xhemal Kusi, Fiqiri Lagami, Vangjel Manushi, Doktor Lushpogu, si dhe shumë e shumë të tjerë. Uran Kostreci, mes shumë rëfimeve, mbi përjetimet e ti në burgjet e regjimit komunist, sjell edhe disa episode mbi marrëdhënie të ralla me disa prej këtyre intelektualve që pati fatin t'i njoh e të mësoj prej tyre gjatë vuajtjes së dënimit në burgun e Burelit. Aty në Burelin edhe gjetëm me unë gjetët partën, mja 10 vjet i lanë pasaj morë, Libert e Dunjas. Në një qytet përveç Tiranës, në Shqipëri zorë se qishtë ajë shumë libra në gjutë huaj, sa qishtë atje. Në kampet jo. Po pse i kanë lënë atje? Po ja, si që thoshin ata të vjetrit dhe kam pasur arsye, sepse ajo që disënua që ne të ndisim gjithë, dhe që me libra pa libra të ato do venë në varë. Fatmirësisht, pas të situatë të ndruon e nuk arisë do të vrasin gjithë, libra të mbetën, për inërsi. Edhe unë i jetë atje dhe kam përfituar shumë për tyre. Mërë të rast, kam të them që jam ndihmuar shumë për të mësuar shumë gjëra, aq sa mund të mësohet në atë vend natyrisht. Në disa njerëz me kulturë të jashtëzakonshme. Që jo ahere, në atë kohë që kanë qenë ata jashtë para se të vijë komunizmi, e në atë kohë që i pashun, po dhe sot, po të ishin gjallë ata njerëz që si janë më, do të ishin ajka e intelektualëve shqiptarë. Një në ata ishte Ëngjël Çoba, nga Shkodra, laik, ishte Dom Nikol Mazreku, prift, katolik. Ishte Kudret Kokoshi, nga Vlora, poet. Ishte Koço Tasi nga Prometi, jurist. Po dhe mjafti arsimuar, mjafti mësuar dhe mjafti edhe në bas filozofisë.
Ky i fundit me që përmenda njës pas të kam dhe këtë gjitha, ishit vjetër, ku vajta unë, dhe njës e drejshëm. Unë ishe i ri, ishe jetur, burgu tani, a zuri derën, betën brënda. Edhe unë i vura dhe të tërë vete se i kishe dhe kam pas pasion shumë shkollën e mësuarit. Uranko Streci kujton se nga këta intelektual mori mësime filozofie e letërsie, mësoi gjuhë të huaja dhe perfeksionoi sonetin. Kushtet e të mësuarit në burg ishin aq të veçanta sa s'mund t'i shlye kur nga mendja. Hengjër Qoba më ka mësuar gjuhën italishte në fillim, pas të e vazhdova vetë, më ka komentuar komendin njënore italizojnë. Që mund ta komentoj edhe në fillim në universitetin, më mirë se italianët, se ishte vështirë ndaltja. Edhe pse është ai që hodhi themelet e gjuhës letrare italiane, prap ka ca arkaizma. Pra unë arrita të mësoj, ai sa mund të mësoj njëri nga të rathana. Se ishte shumë jetru, po kanë qenë këta njerëz që përmenda shumë të dhenë, shumë të devotshëm për ndihmuar të rinjt që kishin zellë. Një nga ta ishe dhe unë. Vengjël Qoba ishte nga Shkodra, katolik. A i ke jurist, qishtë kënë gjukatës në Korçë, në Berat, edhe qishtë kënë njohë në Burkë dhe me baban tim, babajnë pa të folu për të. Edhe unë e hasë atje, gjithë atje. Po ishte në vitet e fundit të Burgu tia, se ka hyqëm 26-ëmi. Ky njeri qishtë kënë kulturë evropiane. Mbaruar filloren, atë që kjo e shtavecare në Shqipëri, unike, të mesmen, edhe universitetin në Itali, bashkë me Kokoshti, me Kudretin. Pra ishte një njëri me kulturë me themel. Po ajo që ka rëndësi të përmend, sepse vërtet duhet të thënë, ta ishin shqiptarë të mirë, ta ishin njerëz të ndershëm. Ta ishin njerëz që e thashtë kulturuar. Ta ishin edhe të lodhur në burgu vërtet, po shumë të gjithshëm e të devotshëm për të ndihmuar të rinjt që ishim dhe unë në ata në atë kohë. Nuk e bënin të natyrisht të sakrificë për çdo, sepse jo çdo njeri ishte i priru për të mësuar aq shumë sa unë, tani po them të vërtetën. Po aty ku shikoni një të ri që ishte i zelshëm e donte të mësonte dhe arinte të thithte, ishin të papërtuar. Atë ndihmë që më ka dhënë Njëll Qoba është e pashpjegueshme, që s'to bën atë baba yt. Një mësues i rrallë, për shkrimi rrethës së cilit kalon në çdo përfytyrim, ishte për Uranko Strecin, e sapo izoluar në burgun e Burelit, juristi dhe politikani Koço Tasi. Koço Tasi më ka dhënë mësim filozofie, zonjë, për një vit, njësa u lirua, se ishte në barin të burgut. Koço Tasi, me që përmendëm, e që e ju më pyetët, ku vajta unë e gjeta 7-9 vjeqë, që ishte bërë 18 vjetë burgë gjithë atë kohë, që ishte një vit për dalë, për fatë mi e doli, po vdikë mas 2 vjeqë, jashtë. Ky, se s'kjema s'një i dhomë, se me Elin, patë mirësisht që janë mi dhomë, se arabat tem, neve delin vetëm 2 orë në ajrim, 10 burgu, 10 dhoma, 9-10 në saba, edhe 3-4 mbas dite. Me Elin ishe 3 ditë në dhoma, ty dhe kishe mundësi ta pyesje të ndimonte edhe i më kolaj, po me Koço Tasin e shkret të nga përmeti, i thash, a ju kje në dhomë tjetër. Tani 7-9 vjeqë, ty njeri, që aq i gjithshëm dhe aq i dhënë për të ndihmuar të tjerët, tani në rastin tim. Sa rinte në një ato orë, 2 orë që ishim, një orë qiri më këmbë në hobor, në të ftohtë, në shi, në diell, si ti shkoa, që më jepte mësim, filozofie. Për fatë mirë që jenë libra të histori filozofie italisht, a i ma jepte mësimin, unë pas e lëzojnë dhe librin, pa ju e zgjeronte në tërshë, ta nesme në jep një atia atë që ma ju në qëta dhe një dhe në parë, e po të mos e jep një mirë, thoshtë e nuk kremë si në të risot, të tilë e në zidjentë, si në shkollë, pa i parguar, pas një interes, vetëm për zëmërës mirësi edhe për shpirët madhësi. Ta një qatë të them tjetër, a kuptonë se shfa njërës ishin ta, që kanë kaluar ka një vjetë zonjë,
Kam dalë në i Burel, edhe unë më lejoni të themi që unë ashroma nuk kam gjetur dot modelin në Shqiprinë tonë sot, modelin aty e njerëzve. Në gjithë të përpamjet përsosur, andetar, të ndershëm, inteligent, kulturuar, edhe të gjithëshëm për ndimuar. Ku është të bënët? Në ato rathana, të rritur, të lodhur, pas të të njëtë burë, pleqë. Të rrinë me mua, indial të rrinë, një orë, në qërim, kam, në jetë të mësim, pas interes. Ku është të bënët? Ku jetë sot njërës të tjilë? Më kodër Kokoshin, nga Vlora. Edhe ju arrestuaj që më 24, 25, 26, në njësë majhë në njëra. Poet, jurist, patriot. A i për shikon të ato shkrimet e mija që thashtë atje në Borel, unë që ku bëjnë në një, do të them pasë më vonë që bërën, do të përmendim. Edhe mi jep të drejtim, mi jep të udhëzime, kam përfituar shumë dhe ne i kje poeti mirë. Për poetin, juristin dhe patriotin Kudret Kokoshi, veç kujtimeve të Uran Kostrecit, kemi dhe një dëshmi të lënë nga ishi burgosuri politik, Reshat Kripa, i cili edhe pse në përburgje e kampe njësoj si ai, nuk patën fatin të takohen, por njohu i eonën e poezive të ti mes të burgosurve. Më tepër e njoha në ato vite burgu, kur duke u endur nga njëri kamp në tjetrin, me gjithse nuk pata fatin të takoja as njerë personalisht, emrin e ti e gjeje gjithmon për para. Për të më fliste, Isuf Hysenbegasi dhe Gjevdet Kapshtica, Patër Mëshkalla dhe Gjon Shlaku, Abduraman Kreshpa dhe Tahir Hoxha, Ëngjël Kokoshi dhe Meçan Hoxha. Vargjit e ti i kishin mësuar përmendësh pothuese të gjithë moshatarët e mi. Ato në jepni forcë dhe shpresë për të ardhmen në ato vitet vështira. Nuk do të haroj kur atë natë shtatorit të vitit 1955 në kampin e Buqizës. Me nismën e miku të ti, doktor Isuf Hysenbegasit, organizuam fsheura zi një pasdite përkujtimore kushtuar 35 vjetorit të luftës së Vlorës. Në atë pasdite nuk pati fjalime dhe kumtesa, nuk pati kokteje dhe darka, në vend të koktejit ishte çaj i ftohtë pa sheqer. Dhe në vend të kumtesave ishin vargjet e poetit. U deklamuan Toto Bolena dhe Epopeja, Luftëtarit të Kombit dhe Vegimi Epik, Vlorës dhe këngën më të bukur këndoi, Spartaku dhe Neroni, Nënës dhe Gruas Shqiptare. Mua më caktuan të recitoja poezin Një ditë vjeshte. Unë pash një ditë vjeshte, një flamur bërë qika-qika. Një flamur me shkap të zez, që qeprer me një mithika. Një flamur me boj gjaku, që valonte papushua. I përcjell nga disa bura që të gjithë duke kënduar. E përcjellin një mitrima me shkopinj e krab në dorë. Kryet lidhur, gjokse thyer, unë i pash një ditë në Vlorë. Ata luftëtar legjende, ata lajmëtar lirie, që i dhanë fluturim Shqiponjës pas 5 shekuj robrie. Oh, thanë zemrat, oh, sa bukur mbi Vlorë shka bavalon, unë pash një ditë vjeshte, Epopen, e Kombit ton. Natyrisht, atë natë përfunduam të gjithë në qeli. Kështu, a i u rrit në imaginatën time rinore si një ante që merte forcë nga toka që e kishte lindur, si një Promete që sfitonte diktaturën, si një Danko që shkulte zemrën e ti për t'i ndriçuar rrugën popullit të vetë. Mazër kur ka arë aty në viti, në viti besoj 70 që arë në Burel, që ta e gjitha që mi jeshe 300 të partë, me kulturë të madhe, që ishte prije blenësi, edhe i jepte mendimet sartë për një krinë të rritimen, i kulturuar shumë. Por, që të mos hymë në gjuna dhe mos bëjmë padresi, aty që ishe njerës tjerë që nuk ishin në të nivel, arsimor si përmendat të tjerët, po ishin njerë shumë të mirë, për cilëve të mund përfitojnë një për cilën e tyre, për vendosëmërin e tyre, për qëndrushmërin e tyre, për rezistencën e tyre.
sepse ku shikoni ata njerëz të hyrë që në disa katën aty, që ishin kaq vjetë brenda, edhe ishin aq të qëndrueshëm, aq të qetë, aq të ndershëm. Njeriu që ishim ne si moshë re që vëmë atje, njeriu nuk mund të mos mbetej në çikë ngushtë, edhe që ishte vështirë të mos bënte të çmos për të ngjarë sa do pak atyre, megjithëse ata ishin më të mirë shumë neve. Por çfarë qetësie që ishin më zonj. Neve ishim më të rinjë dhe rëmbeshim të kur diskutonim, ata ishin të qetë. Se kishin një kulturë dhe një edukatë që të thellë, të fortë, të marrë në rrethanat normale që neve sarin të marrim. Duke dëshmuar madhështinë e këtyre intelektualëve të rrallë në burgjet komuniste, botën e tyre të pasur, disiplinën e tyre të hekurtë dhe kulturën e gjerë që ata kishin, e përballë tyre edhe mjerimin e tej skajshëm fizike shpirtëror në advent buetjesh, Uran Kostreci tregon një histori që e kujton sa herë përmend emrin e Dom Nikol Mazrekut, histori që e bën të skuqet, por dhe të kujtoj skamjen e ati vendi. Ishim në burg në Burelit, gjithmonë atje. Dhe marë që ishte një 25 vetë në të kohë. Ishim qimento, pasta në 72-73 vunë të drasa, që ishte një farë përmjësimi për ne, jo përkëm që në qimento. Edhe në anë tjetër, se ishin dykra, në anë pengjereve të ishte Dom Nikol Mazreku priti që e zurangoje. Edhe që ishte i ziu një bibl, latinisht, që ishte për zemër se aju që libri shende, që ati i duaj më shumë se kujdo tjetër. Unë afër që ishe me vend në atëkoj një njëri shumë të mirë nga Dukagjini, një njëri edhe pse me 5 klas shkollë, por kishte një inteligjencë që njeriu habite me të. Aq i zgjuar. Kishte lexuar libra shumë, po, se aty njerëz erdhën ignorant, po lexuan një pjesë ishin analfabetë, mësuan të lexojnë. Por që antikomunisti fort, por që ishte një humor shumë të hollë. Që edhe me në kemë, me shkrenti, me protezë, që në jashtër që në arrestuar me në kemë, me i bastunë e që në lenë. Qa e thotë me ndjerë tia një ditë, Marash që e, Marash Nik Pepaj, djesë pas ka ndekë, ndihë në burë. O, Dom Nikol, i thotë, më po kam bërë pak katetizme, thotë, katekizmi e thonë elemente para të fesë në fshatë, me priftin e fshatit, latinisht. A mi e patë bimërën parë, thëtë, të shotët amma i mëndje. Domnë Kolla një uzungushtë, nuk ndajnë e bimërën. E bimërën, latinisht e jo botuar në Italijë, vitë 30. Marashti e thë po, kujdeste se me zje kam dhe s'kam tjetër, unë më të shimë rakë të e. Edhe erdi Dom Nikolla e shkrenë që e vjetër, këj që e miri, mi ma thë mua po miri na Dom Nikolla, në rritja e jepa tje se që edhe sa katë. Edhe mbeti libri aty, të ditë, të unë, Biblia. Unë se me se po merë që po, ashtu trumbull di jova që këj mori edhe Biblia aty, dhe që më kujtojë të tha me vete, foli me vete që s'pas shumë, s'ma që më ndjeqa. Që këtë lloj niveli të shkruar i ajo që ishtë mërta, kërë më kërë të themi sa abetara të jenë shatë. Mbeti rasisht Biblia aty afer, mi disë se ishim edhe fqi, një komëshi me atak. Edhe mas një këtëra 5 ditësh, duke bërë mua betë me mua, duke pirën me gazetë, se me gazetë pirën, së ishim letra. Se si që konët e të librin, Biblin, letë hollë atëm, qenë që letëri hollë, thë ura dhe atë kjo. E hollë të është. Por to, thë, dy faqit e lartë me thë artë, në fillimi, thë, nën ka pak të janë të bardha, thë, si kur t'i shkull, nër di gjonë dhe shumë, me rovë ti dhe shumë, nër nga të rovë me Dom Nikollën. Ky pa e bërë djatë dhe nër të lafë e i shkull, dhe dy fletë të bardha, që ka në front të spicë, dhe liber. Edhe i bërë i shumë, gati për në të shumë, me dha dhe mua një 4-5. Dhe në dretën e mora dhe unë, e ndrodha, letre mire, me mjena letre si njarës. U pinë ato, që ishë në fund një dytë bardha, se që ka është do liber, pa e zjatë shumë, mara si shkretë, i këmullë dhe dhe dhe.
I ndau, shumë dhe dhe mua, piva dhe unë, unë anë e shoqit të një normalit së gjendja, po halë dhe nevoja të një, po e pima dhe që letrë mjene, se gazeta që jetrash. Mas në marrë të i fut pjesëve të shruara, të shtypura, po që e qëzën shumë pak. Ishim bëtuar në Italia, jo, i shufshojt të klasit parë, nuk ishte zën plumbi, se me plumbi ishin atëro shtypshin, do, ishin nuk vjere. Nuk ndihej, por puta një marashti dhe në mesi, po mi e për dhe mua, po pia i, po pia dhe unë, libri po iqë në vashamash, e pia do mi kolla mas një, dyja, a më kujtohet i thre dhe ollë, marasha e mbarova të kam dhe parta. Kam dhe parta një kuptoj vetë një kam dhe parta, për të pirë. A ju dhigje, mos e zjatim, zbati dy muaj gjysëm, Biblia mbaroj, vetër kam parta. Po tani në tha mua. Tani o marasht asho në më në halë të masë jetë asho në kra, po jam në halë dhe unë se pivë dhe unë me ty. Po dhe veti them, tha, o, ma falë, tha, njëri i përndisën dhe edhe u bërgati dhe mështë matë kremë në shumë sakatë. Rri o marasht i të shumë rri. Rri o dhe se përëvoj unë, unë kështë më abet më shumë e do më kodhën. Po tani shumë me di që shumë investirë, që është e që delikate, Biblia. Grije mund tani në vendi imë tu dhe i vendet domikollës, se minë jesë domikollë, minë jesë ta i shkreti që i sielshëm, hoqë i syzët, la librin, uaran si e falëndet domikollës si e një juve. Po tani, unë po vetë atje edhe vajta po e parashikoj që situata është shumë e vështirë, edhe kjo duja them. Domikollë të shumë do të them një gjithë të shumë, që unë e marashi kemi bërë një zarar të matë ty. Qa zërari, tha, që një thyrë në Egypt, ja që një depo atje, një e private atje në oborë, marim me Egypt shumë e ullim, për mbaroshin ato e thyrë në gjithë. E mo që fa që bitë shumë në dëmi ma shumë. Qa një mërë? Po s'ta them do të do mirë kollë dhe shumë. Po ti si njëri përndisë është në më thuaj që në falë, pa t'a them. Jo, jo, tha, pa them, tha, qa që një bërë dhe s'të falë. Po ama do mirë kollë dhe shumë. Unë tani të them që po bëjë, më thënë, po flasë me humor, së mund të them, po po mundohem sa të mund të dukrem sa më seriose, sa më i dëshpëruar, sepse e parashikoj që do tjetë e vështirë kur ta marrë veshë qaj ka ndodhur. Po ama do mi kollë dhe shumë në falë dhe shumë që të them, jo jo, thë thue. E po ne do mi kollë dhe shumë në unë e marashi të apim Biblën dy. A i buri buzër në kasë, se mori duhan së pinte, që shumë pita Biblën. Ore mos jesht të shumë, bete pa Bibel të shumë, se nemi fukarej të shumë dhe muam litra për të njarë. Mos të i zhjo, dhe ollë për pjetë. U ndodhe në ngushtë. U zbe. Qa të bëj me vetime, ti e pash vetën shumë keqë. Më kujtua që ky ishe njëri humorit, po në rëthanat tjera. O do mi kollë të shumë. Ne atë Bibel në tapim të shumë vërtet. E ti e di që unë jam misliman të shumë dhe jam betashi. Po duke e pirë dhe shumë atë letrës të njare dhe me duhan bashkë të shumë. Unë se shëndjevar të ditë e fundit të shumë të avu i Kristian në kokë. Kotë që a i se si vullu i partë bozër në gasë. Unë ajde e sa ju rëtheva marashit i sa tim. Marash në fali do më kodha, ata fali falej. Tërë burgu më redhesh që marash pepa dhe uranë kështërën që i pinë Biblën pritit. Shu ju pi Biblën pritit, ju bënjë zarani mafë. Edhe sot pa e them me një farë rezerve, sa ju që edhe një veprime që të rëgonë në mjerimin tonë, edhe pak komicitet ka aty, por ka dhe sakrileqë. Por qena fukarë dhe ku. Jo, është një shajnë, më thëmë të qëfar lërade ishim neve atje. Pini me gazetë, edhe me letër makarone, edhe kur dollje e letër është, spytëm pasë më a Biblë, a Kuran që ishte, pimë. Gjendje rëndë.